Kjo është Radio Lab dhe transmeton nga Departamenti i Gazetarisë dhe Komunikimit, Fakulteti Histori Filologji në Universitetin e Tiranës. Përshëndetje sportdashës në këtë pjesë të dytë të Offside with Alban Gjihani. Përshëndetje Alban. Përshëndetje, na nxorën pozicionin e shlojit direkt. Po, ja shluajmë gjithmonë me shqiptarët, por na thuajnë të gjë të bukur për këtë studion ton, sepse është si duket kjo studio në re. Ti komplimenta një herë, ti edhe gjithë pjesa e kursit tuaj. Të studio shumë bukur që keni bërë. Është një kryevepër apo jo? Atë më lër ta them unë. Po të plotësoj. Mos bëj komplimenta vetes edhe stafit. Dhe ja të flenderojmë profesor Enën dhe Zyshin Ide Leçkollën për këtë studio. Është vërtet shumë e bukur se kemi qenë për to podcastet, disa podcaste, por shumë e veçantë edhe komplimenta. Më vjen mirë që në kurset e gazetarisë po futet kjo risia, kjo frymëre e të prekurit gjërave realisht që shumë vite më parë kanë përshtypjen bëheshin vetëm teorikisht, tani është e prek edhe provon realisht çfarë ndodh. Na fut më shumë në ata ura, po thuaj që e rëndësishme është që ti përveç teorisë të kesh edhe praktikën, ti realisht po bën një lloj praktike tani. Po na ndikon shumë kjo pjesë. Ai sa ju pyeta, ju ishit në vitin e tretë, mbaroni bachelorin tani dhe uroj suksese. Po kush ishte habi më i madh që bëre, domethënë drejt komentatorit, sepse duhet të kesh disa pika kryesore që të fillosh. Ja nis kështu, siç po e nisni ju tani. Fillon me një gjë të vogël. Domethënë un kam shpresën që të jem një ditë bukur. Shpresa kemi të gjithë. Po shpresa është e madhe dhe vdes e fundit, po duket se po na vdes më përpara se sa fundi. Shiko, do vi një moment që gjërat mbarojnë, mbyllen, kanë ciklin e vet. Fillimi, kulmi dhe rënia. Kështu ndodh për gjithë, ndodh për futbollistët, për trajnerët, për vetë gazetarët, televizionet dikur i drejtonin ca njerëz që sot ju nuk i njihni fare, për shembull, që unë apo profesorët tuaj i mbajnë mend, nuk janë më. A kanë lënë profesionin ose janë ndarë nga jeta? Pra, është pjesë e ciklit jetës. Kështu që unë mendoj që ka vend për gjithkënd nga ne. Do të them praktika të bën të hysh në urat, sepse realisht kam shumë qejf të jem një ditë komentator ose të vizitoj kur të ketë një ndeshje kombëtare, të jem aty me ty dhe të shoh se si vazhdojnë, domethënë bëhet gjithë. Të bëj akreditimin pastaj. Se shindot. Do kisha shumë dëshirë, pastaj ajo është dorën tënde. Një gjë është e rëndësishme që unë atë ditë nuk do të flas dot. Nuk do të flasësh mua. Po, nuk do ta varë sepse jemi fokusuar i përqendruar tek ndeshja. Unë mjafto të jem aty se pastaj se çfarë ndodh. Po tregoj një histori që këtu në Air Albania ku komentojmë neve, ne ishim tek desku ose banga më e lartë e stadiumit dhe pas shpinës time, si këtu kalonin shumë njerëz. Edhe 1-2 vini dorën Alban çkem. Unë duke folur, pa aty një moment ndan suksesin nga dështimi. Në momentin që ti nuk e shikon atë gjë, e ti nuk e përcjell, se prandaj për të përcjell një lloj emocioni. Iku momenti. Ti duhet kapësh momentin, ta shfrytëzosh momentin. Golin e bëjnë ata. Ti fiton nga i goli që bëhesh dhe ti protagonist. Pra, edhe vendosa pastaj të zbres një tavolinë më poshtë, që mos kisha këtë shqetësimin, këtë bezdisjen që se njerëzve i duket okay. Unë e njoh Ersin. Edhe Ersi Ersi do të punuar. Kështu që imagjino kur keti këto probleme. Prandaj them që ndonjëherë duhet të jesh shumë i fokusuar tek ajo që bën. Ka i 90 minutë, ka i podcasti 30 minutash që e kemi sot apo 20. Po. Kështu që prandaj duhet kur i keti këto probleme, imagjino se mund të kenë. Po nuk janë probleme këto. Këto janë ato që ti duhet të kesh parasysh kur ti fillon të bësh diçka. Po. Kur i keti këto shqetësime i bie, imagjino se mund të kem unë që sa mund të hyj në ato po. Shiko, sikletet ikin. Ti e ke misionin e parë këtë besoj. Po, i parë. Domethënë është dytë sepse po e kuptoj, po sot ka filluar, por që unë e dalloj qartë sikletin që ke, emocionin që ke. Apo më sikletën. Po jo, nuk po unë mundoj me gjithë këto që po them që të largoj pak atë. Po je shumë i qartë. Sikletin. Dhe prandaj po tishe për shembull në kohën kur unë kam filluar, se duket çu kur them kohën kur kam filluar, po realisht te komentet e para unë s'kam pas internet për shembull. Ishin nga ato me fish apo s'kishte pas fare? Jo, s'kishte fare internet, nuk gjeje dot asnjë gjë. Ti duhet të rrihet studioj gjithë ndeshjet, shikoj gjithë ndeshjet e botës për atë kampionat. Merre një fletore, edhe shkruaje Sunderland. Edhe filloja vija numrat 1 2 3 4 5 deri te 30-ta. Se kishte filluar dhe kjo moda. Pak më herët ishin deri tek 17-18-ta, sa aq lojtar, 11 në fushë dhe janë 7 mbajen stol. Aq ishin numrat. Pastaj filloi kjo moda ku marketingu për të shitur fanella, bluza në Europë bë shumë i rëndësishëm, edhe ndikimi që kishin sponsorat sportiv, kompanitë të mëdha
ishte shumë i madh dhe ai mund të zgjidhte vendoste emrin, përpara kanë qenë pa emër, dhe të zgjidhte edhe numrin që dëshironte. Dhe unë rria me këtë fletoren, shikoja të gjitha ndeshjet, edhe shiko Ersi, kur ndilte Ersi që e nxirrte plan të parë, kishte numrin 11, e shnoja, 11-ën e kam thosha. Pastaj filloja me të gjithë të tjerë, dhe fletoria ime ishte kampionati anglez, kampionati spanjoll, kampionati italian. I kisha të gjitha këto që pastaj kur shkoja që komentoja, mund ta plotësoja edhe rrugës, ndoshta një portier rezerva apo dikush që nuk ishte federuar. Alban duhet ta nis me një pyetje që kam dashur shumë të ta bëj. Çfarë thot kombëtare për një tifoz shqiptar, sepse unë realisht e shoh vetëm shumë si tifoz. Jam edhe tifoz normalisht, po e shoh si tifoz edhe thot shumë. Po nga ana juaj si profesionist që je, si komentator që na e përcjell këtë lloj. Është për mua është ajka e komentimit. Jam me fat që për këtë periudhë jam duke komentuar kombëtaren, kam qenë edhe më herët i përfshirë, bëja intervistat kur kam qenë i vogël. Ke bërë dhe intervista kur qenë i vogël? Po, kam bërë dhe intervista. Madje kam, nuk e di, datë bisedës edhe mund ta gjej një foto, kam një me Demollarin, ka qenë trajneri i ekipit ton kombëtar në vitin 2002. Po, atëherë student isha dhe unë si puna jote. Atë mund ta gjesh tani edhe fotot. Po edhe mund ta gjej për ty, po, pse jo. Sepse të shoh. Po ja, diskutojmë edhe flasim. Të shoh një foto, domethënë para lindjes time. Se kur ke lindur? Unë jam 2005, kështu që tani më duket vetja kështu gjysh. Jo. Ja disi më duket se unë kështu si ndoshta më shikon ti mua tani, mua vjen gjë keq, po kështu shikoja unë ata komentatorët që vinin në stadium e thosha, "Ua, ky është ai zëri që unë kam dëgjuar në radio, po kam parë Vladimir Grillo." Realisht edhe nëse realisht edhe unë ashtu po ndjem. Edhe unë ashtu po ndjem. Ja gjeta, shikoj si çaçuni kam qenë për shkak këtu me Ky Sulejman Demollari, tu ka qenë një ndeshje Shqipëri-Azerbajxhan miqësore, duhet të ketë qenë mars i vitit 2002. Ti aty po sa ke ndryshuar. Ja ky ta zmadhën çika. Tani gabimi që shohun këtu ke vetja ime, po akoma, shiko, si çdo gjë merr pjesë. Tani unë për shembull, nëse do merrja intervista sot ose nëse do kisha dikë më të madh, do të më thoshte që ti do të vish me xhaketë Alban. Ti do vishesh me xhaketë. Unë sot për shembull jam në gjendje që duroj temperatura dhe 0 grad minus. Dhe pra sa të dal, ta duroj të ftohtin, vetëm të dal bukur, sepse me xhup lëkure këtu me xhaketë lëkure nuk është se më pëlqen shumë. Tu është si gango, po prapë është. Jo, është si gango, është moda e atëhershme çfarë? Moda e atëhershme, më un kam qenë me ikmish edhe me këtë xhaketën lëkurës, ndërkohë që jashtë ishte minus. Mars nuk ka qenë shumë, po nuk ka qenë shumë. Po të llogarizim atëherë me tani. Edhe këtë nuk e kam gjetur shumë rastësisht në një video, por atëherë punoja në televizionin Klan. Kisha pak muaj që kisha filluar, kisha pasur eksperienca të tjera më përpara. Edhe tani është shumë e vështirë të gjesh të arkivat. Po. Arkivat ato gjërat e vjetra, se nëse bën një gjë të re, futesh në YouTube, i ke të gjitha në YouTube. Po tani po. Për atë periudhë kam çik me rak që për shkak kanë qenë ato kasetat e hershme. Kanë qenë kaseta VHS fillimisht dhe pastaj kush ka punuar në televizion herët kanë qenë me beta. Që ishin më profesionale kasetat beta. Tani është çdo gjë digjitale dhe se un kam road the memory. Kam babain në shtëpi dhe ai ka një kasetë të Brazilit vjetër bëhet fjalë, edhe ai kur do të shohë futboll do të thonë që sa si çdo prind shqiptar që ai qush futboll është më i mirë. Ka qenë më i mirë atëherë, kupton? Dhe futet te kasetat dhe shikon ato lojtarë të Brazilit. Po sa atë më atë është rritur. Po të pyesësh një fëmijë sot, nuk ka si Vinicius thotë, Brazili. Jo, është Jamali përpara. Po Jamali, mirë. Me që ishte me Brazilin. Po mirë. Jamali kemi te Spanja. Ne kemi te Spanja. Po që më thoshe për kombëtarja është ajka, është maksimumi që edhe prandaj them ndjem me fat se nuk do ta bëjmë gjithë jetën këtë punë, kështu që do na hapsh rrugën neve se edhe ne kemi dëshirë. Jo, rrugën unë jam kundër kësaj na hap rrugën. Rrugën hajde ma merr. Ma zë rrugën. Jo. Ashtu nuk jam dakord. Jo, po tani shiko, Ronaldo ka kaq vjet, luan futboll, edhe eri koha flas për topat e artës, se për nivel futbolli them dhe sot është akoma më mirë, po eri koha dhe u tërhoq, filloi të riqej ai që fillonin të tjerë të gëzonin nga pak me një top të artë, e kupton? Tani un them që çdo njeri një pozicion duhet ta meritojë, se në kot nuk ta jep njeri, nuk ta jep sado mik ta kesh. Nuk pronarin e një media, të gjithë ata që punojnë meritojnë atë gjë që bëjnë. Kështu që
Unë ta jap si këshill, që jepi fort, do të se kur punoj më të bëhesh shumë i mirë, do të bjerë i telefoni. Po pra telefoni, trish gati. tani po ta imagjinojmë Shqipërinë për një moment në botror. Si do ishte reagimi i tifozëve shqiptarë se Në botror isha, me thënë drejtën, ta themi kështu zhargon popullor, isha pref shumë që ta shifsha Shqipërinë në Amerikë. po Kisha bërë planet, do shkoj në Monterrey, do shkoj në Texas, në Houston, e ato. Po të imagjinoj ato stadiumet shqiptar plot, do të thënë stadiumet amerikan plot me shqiptar siç ndodhen në Europian. Tu ai Nedim Bajrami na dëgjon? Jo, s'na dëgjon Nedimi këtu. Sa ai Do- Nedimi ma do- kalon penga atë në Poloni atë rastin që humbi që Do na dëgjoj. Do na dëgjoj se kur nuk ka kam mbetur mundësi, penga domethënë, se ne realisht në Suedin dhe kishim mundur, jam i bindur dhe kishim mundur. Do Se kur kishim pash çka bëri Kosova në Suedi, që e mbushi plot me bëri nga të verdh, e bëri të kuq stadiumin, ne do kishim bërë edhe më shumë po të shkonim, edhe të sigurt që do shkonim ne. Aty nuk do t'i vë faj se fitohet me skuadër edhe humbet si skuadër, por Nedimi mendoj që ka humbur një shans shumë të madh Shqipërisë. I ka hequr shans shumë të madh Shqipërisë për të shkuar në botror. Ishim gjithë kështu. Sa po bëheshim gati për bërhëritur gol edhe pastaj fat. Unë kisha edhe këtë eksperiencë me Bajramin që e kisha në Serbi, në Niš, në këtë Leskovsk që u bë ndeshja, humbi në fund fare për 2-0. Po e mban mend, ishte një rast minutë fundit fare. Sa ke parë këtë ti? Nuk e kam parë. Pse? Nuk e kam, domethënë mund ta kem parë po thjesht. Apo dole festove para këtu. Jo, festa ishte mora makinën dhe direkt në Tiranë. Bajrami humbi rast me Serbin, pastaj Serbia pati një tjetër goditje këndi, u fut tek zona me që mund ta kishin psuar, pastaj kishte dalë barazim, po gjithsesi po mjaftoi që fituam, mos ta futën ato ja thotë. Po mjafton që fituam, po. Po gjithsesi po të shkonin në botror do ishte Shiko, ne si komentator, ata që si gazetar, kush është që është pjesë e eventit, normalisht edhe jep po edhe merr nga suksesi i këtij eventi të madh. Po, a mendon se prandaj janë të lidhura gjërat. Ashtu sikur se ti jep shumë me koment një ndeshje futbolli, provo ta shohësh pa koment një herë. Është gjë kot pa emocion. Bëhet golis. Pa koment nuk e shikoj dot, domethënë kur shohim të në për të rrjetet ilegale, i shohim pa komente dhe nuk ka asnjë lloj emocioni loja. Sidomos unë jam fazë Barcelonën dhe kur shikoj ato që nuk është ai që komenton që topin e ka Jamali e zem që godet dhe shënoi thjesht gol, kaq. Mirë, ka stile. Nuk duhet secili ka mënyrën e vet. Mjafton të jetë komentator, nuk ka lidhje se cili është. Po shikoja një nga ato reelsat në Instagram një ditë, edhe ishte një nga ata që është influencer, edhe bënte një krahasim, e bënte me humor në fakt, një gol të Champions League-s, si e komentonte komentatori anglez, edhe si e komentonte komentatori arab. Edhe ishte duke parë ndeshjen, edhe kishte edhe një sy në telefon edhe u bë goli. Edhe anglezi it's a goal. It's a goal. Edhe kthen që ka bërë gol. Ndërkohë tregon pastaj që ishte në korridor, edhe dëgjon arabin që po komentonte, edhe vjen me vrap ta ç'a ndodhi, edhe pamje ishte që po hynin skuadrat në fush për të filluar lojën. E ke parasysh? E ka vetë desë si mund të vazhdojnë ato, sepse ka dhe shumë meme në për TikTok, Instagram që shikoj edhe i nxjerrin to. Po a ka të bëjë domethënë komentatori, a është tifoz? Nëse nuk e tregon, mund të jetë tifoz, po nuk e tregon asnjëherë. Se kam parë një video ku e bë, sërish është gjë me kombëtaren po. Me kombëtaren normalisht tash. Me kombëtaren jam gëzuar në Andorra, te ai goli ishte ndeshje shumë e vështirë, më ka dalë nga shpirti, jam gëzuar pafund fare se kur të ka dalë nga shpirti na ka ardhur neve sepse ne morëm shumë. Atë jam gëzuar më shumë se sa me Serbin, jam gëzuar më shumë se sa goli që bën Poloni, nuk e di domethënë. Ai ishte shqirim se po me këto, se kam parë një video ku është një komentator italian dhe Bajrami gol. Do të thotë që shënoi Nedim Bajrami dhe tha, edhe pastaj shënoi Lao edhe Nedim gol, Lao gol, do të thotë ai e dha ashiqare fare që ai ishte apo ka dy momente. Tani ose se ka patur mendje ke ky gol i parë. Se se ke mendje. Ai një moment është. Unë kam qenë një herë duke komentuar në botrorin e 2014-s, ka qenë një Brazil-Holland. Më duket, Brazil-Holland. 2014. Ose në 2010, se më mend, o 14 o 2010. Edhe kapi topi Brazili. Edhe ai është momenti kur një komentator kur e kanë mbrojtësit e portieri, mund të hedhë sy tek laptopit e kompjuterit që të shohin një informacion, të marrin një dhën ose të kërkojë një lojtar për diçka që e kanë mend.
Brazili tani nga mbrojtja kërkon ta çojë topin mes fush, gabon dhe e merr Holanda. Holanda me një pasim nxjerr Robenin dhe shnon Roben. Dhe unë kam kap vetëm kur kthej kokën tek qiroi ekranin, shoh që topi ishte brenda në rrjet. Edhe aty spati asnjë lloj emocioni në fakt. Po kjo do të thotë që unë jam tifoz me Brazilin. Se desha doli 1-1 duke shkënë shtesë edhe Brazili unë gëzova te goli Robinhos, më ka bërë Robinho duket golin në atë ndeshje. Ka dhe kështu aksidente tani. Duhet A do të them se ndodhin këto gjatë komentimit. Po nuk mendoj që ka. Shiko, komentatori jeton për të dhënë atë gëzimin, nuk ka rëndësi. Përpara ti bën punën, nuk të betohem që ti edhe po ishe tifoz i Barcelonës, po të komentosh Barcelonën, nuk do bësh dot. Nuk do të shfaq fort sepse. Nuk do ta shfaqe, se do të jesh po të mori Barcelona TV, aty e jepi pastaj. Aty në gjuhën shqiptare. Do vazhdoj të dishaj ato të ekipit kundërshtar. Po, Reali fiton me arbitra, pastaj fillon. Po, me që përmende këtë pjesën kur e ka topin mbrojtje, do të thonë si funksionon kjo për ju që jeni komentator? Keni ndonjë listë aty përpara që shikoni lojtarët? Lojtarët ne e dim çfarë çarapesh veshin. Po. Normalisht nuk kemi para akoma. Po, kombëtarës po, do të thonë kur është midis dy ekipeve të ndryshme. Po. I dini keni ndonjë fletë apo i njihni tashmë lojtarët? Ora fletën e përgatitjes. Shiko, kjo është gjithë pjesa e përgatitjes. Ti e di që ke ndeshje ditën e shtunë. Kush do luaj? Dhe pse do përgatitesh? Do ti fillon Polonia ka. Po tani ti e di se ka titullar Polonia të ditë sepse mu kam një live score. Kam një live score këtu në telefon që ma nxjerr një çerek orë para dhe. Po mirë, pra, po unë formacionin e Polonisë me mend e di pak a shumë se me kë luan. Edhe unë shoh kush nuk luan, s'luan Zielinski sot. Kush mund ta zëvendësoj Zielinskin? Zielinski mund ta zëvendësoj Ersi. Edhe futem Ersi, ka luajt kaq ndeshje, po. Në kaq raste ka zëvendësuar Zielinskin. Se kjo pjesa e studimit pastaj ti ke mbushur, shoh ke mbushur një fletë aty. Po fletësh. Me pyetje, e përgatitur pra për këtë gjë. Te këtë do di. Edhe komenti është, pastaj vjen dhe eksperjenca, se qofse unë Polonin për shembull mora rastin e ndeshjes fundit. Unë Polonin e kam komentuar edhe 2 herë tjera para ca vitesh, kam komentuar në Europianen në botror, se ky brez është. Pastaj dallimi, ndryshimi në një skuadër nuk është se vjen me thik. Kuptoj. Pra ikin 11 sot edhe ja ndeshën tjetër ne nuk e dim kush është. Atje dihet që luan akoma Lewandowski, Zielinski, ai portieri që ngri golin nga ky portieri i Barcelonës, Szczesny. Ti e ke informacionin sepse janë lojtarë që luajnë kampionatet më të forta. Ti mund të jesh pak i limituar tek ata që luajnë kampionat grek, kampionat polak ose kampionat çek. Por që kjo hyn pastaj ti duhet ta dallosh nga modeli flokëve, nga mënyra se si vrapon, nga mënyra që e fut bluzën brenda apo e mban jashtë. Ti duhet ta dallosh nga shumë element që të mos gabosh. Jo se zgabojmë, gabojmë. Po i mira është këshill, për shembull, mos e thekso gabimin. Dje po shikoja Lazio Inter Kupa Italisë, edhe gabimisht komentatori që është nga më të mirët i Mediasetit, në vend thoshte Pret Martinez, portieri i Interit, Pret Mota, ta emrin e portierit Lazios. Për Lazio po sulm Mota e Pret Mota. Më falni, tha Martinez. Do të thajë theksoi gabimin. Ka dhe lapsus, për shembull, un kam Gjasulën si aktualisht e kam si opinionist tek emisioni Klan Kuqezi që bëj, edhe ndonjëherë drejtohem Jurgen. Ai është Klaus Gjasula, më them Jurgen Gjasula vllai vet. Edhe biles një herë më mori dhe më kapi në stadium babai, edhe tha, më fal, ky është Jurgeni, tha. Ai që ke ti tash Klausi, tha. E di, thash, po ma thot goja para mendjes, i thash se nuk un Klausin kam në mendje, thash, po nejse. Po pse nuk e thosh vetëm Gjasula? Apo ti e them dashu, po shiko, për ta plotësuar ndonjëherë është më pompoz emër mbi emër. Sidomos kur është i rëndësishëm, po që ne kështu që se ka bër vetëm të thosh emrin, nuk ja thua. Atë ka edhe herë rasti që të komentosh ndeshje pa përgatitur, me që jemi këtu te kjo. Do të thonë që të komentosh një ndeshje, s'ke qenë i përgatitur, ka thënë po, Alban duhet urgjent komentosh këtë ndeshje. Apo futu, po. Si jam fut një herë për shkak që ka qenë shumë histori kështu interesante. Kisha ditëlindjen e ditë. Pastaj pse që edhe i them këtyre të shtëpisë, i them që bëuni gati do ikim për drek. Ndërkohë që dola një nga puna se kemi me qef. Po, normal. Dola nga puna, biles po pija kafe, kemi qenë këtu afër piramidës, përballë piramidës. Zonë e bukur kështu, qef me nejtë edhe paradite. Piramidë. Krahasysh si është diela aty, gumzhinte. Edhe në një moment ishte një ndeshje dreke kampionat anglez, po sa më Championship apo Premier League.
E di që ishin këto Burnley, Barnsley, këto ekipet kështu. Po, këto ekipet e Se mbaj mend, këto 15 e poshtë. ishin një 2 me B, domethënë. Se mbaj mend. Bournemouth dhe Burnley, po. Vjen tani të merruar tekniku. Ndeshja fillonte në orën 1. Unë kisha thënë familjes në orën 1 gjysmë 2 do nisem, ja, do ikim Durrës për drejt do festojmë ditën time. Edhe vjen tekniku. Kush është tu tha? Si kush është? Hajde futu të lutem tha se ka filluar ndeshja tha. Kush ndeshje mori thash teknikut? U jam pushim. S'ka mund ndeshje thash. Të lutem tha futu ka 5 minuta ka filluar tha. As formacione, as një gjë futa domethënë, po aty pastaj hyn futet në punë eksperjenca, që ti duhet edhe të improvizosh, të dish si ta mbash. Pastaj mora kohë derisa se kaloni minutat, duhet përgatitesh gjithë faqet, që unë hap aty në laptop për shkak, hap shumë faqe. Po kuptoj, po. Hap faqe me statistika, faqe me skuadrat, me statistikat e skuadrave. Gradualisht avash po I hapja. Edhe derisa pastaj mora çdo gjë në kontroll. Nëse Shqipëria do ishte pjesë e botërorit, a mendon se do ishte suksesi më I madh sportiv shqiptar qendrën e Shqipërisë? Sepse kemi plot medalje të arta në boks, në vrap, në kur morëm pjesë në Europianin e 2016, tham kjo është arritja më e madhe. Eri viti 2024 morëm prap pjesë. Unë mendoj që janë këto shkallët që një skuadër apo një individ I arrin. Shqipëria nuk është nga ato ekipe që çdo vit mund të marrë pjesë, ta ketë sigurt. Nuk është Anglia, nuk është Franca, nuk është Spanja që janë të abonuara në për botror dhe për Europian, por që absolutisht është quhet sukses. Por të them një gjë, në momentin që ti shkon, në momentin që ti siguron kualifikimin në Kupën e Botës, më një herë mbrapa, sa po të shkosh në Kupën e Botës, objektivi tjetër nuk është më pjesëmarrja, po do të bëhet shënimi I goli, marrja një pike dhe pastaj marrja pse jo një fitoreje. E kupton se si ndryshojnë shkallët? Po, edhe kjo është që them unë që absolutisht ne duhet të shkojmë mirë në botror, patjetër për ta provuar si ndjesi. Por që prap në momentin kur të shkojmë do themi na duhet një fitore. Ne humbëm me Spanjën, që mund të na jepë një shans për të kualifikuar dhe tham si s'mund. Spanja mund të gjitha nga fillimi në fund. Spanja është pa kampion e Europës, po. Prandaj po them. Po a mendon se do shkojmë, do kemi shanse që të jemi në botror? Po. Tani FIFA po mendon që ta zgjerojë dhe shanset janë edhe më të mëdha. Sepse ne u afruam shumë, ishim vetëm një ndeshje larg, kështu që shanset do vinë gjithmonë duke u shtuar. Në këtë botror ne kemi Curaçaon. Që është në një ishull në mes të Atlantikut që vetëm komshitë e Curaçao se dinë që ekziston aty. Edhe pse jo mund të ketë shanse për. Po se ne ekipin. Unë mendoj që Shqipëria tani ka një brez, po mund të vijë një brez tjetër akoma më I mirë, sepse fëmijët e shumë emigrantëve që jetojnë, punojnë andej, po I stërvisin andej dhe duke qenë se ka shumë prurje, besoj do vi diçka e mirë dhe për Shqipërinë. Po mos harrojmë që ka edhe nga ato që zgjedhin në vendin ku ta zgjedhin, prap, gjithë secili ka drejtën e vet ta zgjedhë. Mendoj që pjesa më e madhe bëjnë deri diku atë zgjedhjen e duhur, sepse janë stërvitur, kanë jetuar atje. Dhe pse jo, pse mos ta shoh idealin me një skuadër që ka më shumë shanse për shembull për të shkuar në një kampionat botror evropian. Gjithë të mendojnë, nuk kurse mendojnë që janë kundra vendit të tyre. Tani unë kam një habi. Ekipin e kemi. Tifozët, shqyr zotit jemi plot, nuk u kam mungur. Çfarë na mungon neve që të ishim? Edhe që të jemi, kupton, çfarë na mungon ne që të jemi pjesë e botrorit? Mendon se duhet kualiteti është. Shikoj, çdo gjë fillon tek fëmijët. Unë e kam thënë shpesh edhe në për studio që ne nuk mund t'i lejmë vetes që në kampionate moshash 12, 13, 14, 15, 16, 17 vjeç deri 19 vjeç ne të humbasim. E humbasim me skuadra që humbasim 3-0, 4-0, 5-0. Ne nuk po shkëlqejmë tek moshat. Mendoj që ajo është baza. Aty merret ajo starti ku ti ndërtohesh mirë edhe psikologjikisht për të përballur me të tjerët, sepse bëhesh inferior pastaj dhe nuk arrin dot që të shprehesh. Çdo gjë fillon aty. Në momentin që ti shkon 20-22 vjeç, pra ersi ka mbaruar fakultetin, do të thonë çdo gjë që në nisje. Çfarë e kam mësuar. Pastaj çfarë do mësoj rrugës është gjë tjetër, po që unë them që bota është shumë përpara pikërisht te ky aspekti. Po mira, a mendon se kanë ndikim to tifozët shqiptar te rezultatet, sepse tifozët I kanë të gjithë, nuk kurse kemi vetëm ne tifozët. Gjithë kanë tifozë. Super tifozëri kanë gjermanët,
fantastike të shohësh Bayernin, Dortmundin, super tifozëri ka tek Reali, tek Barça. Anglezët janë të çmendur për pa futboll. Nuk është se kemi ne të mirë kemi tifozërinë se është e jona, po tifoz më tani se nuk është se është Tifoz, po se si më duket që tifozi nuk luan, tifozi broret. Kjo shkon aty, a ka të bëjë shumë kaloj kjo ndjesia e dorë. tifozëve për rezultatin, sepse ne ishim aq Po, shumë ka të bëjmë, afër, Po ka të bëjmë, po ideja është duhet të kesh brumin. Po nuk patë brumin e duhur të lojtarëve, grupin e lojtarëve, ti nuk fitohet vetëm me tifozlik. Alban, me qenë se jemi drejt fundit, të lutem do ma komentosh edhe një herë atë momentin e golit mande kundër Serbisë, sepse dua ta ndij sinqerisht atë emocionin. Dua ta ndij sërish. Mund ta komentosh edhe një herë, të lutem. Jo, për ta ndjerë sërish, futesh te YouTube-i, edhe e dëgjon edhe ndjen tamam. Po themi që komenti nuk është një gjë që ribëhet apo riprodhohet. Është një gjë shumë ndryshe nga podcasti ku ti përgatitesh, i bën pyetjet gati, mban një pyetje rezerv. Komenti është ngelet aty, Leskovc. U të kam përballtën e dua. E di pa, po unë vetëm do ta aprish bukurinë atij komenti. Dhe të betohem për këtë gjë që nuk ndodh që ti të përsëritesh me të njëjtin emocion, se është ambienti, është situata, është minuta, gjaku vlon, ritmi është tjetër i zemrës, pulsi është i lartë, nuk ka lidhje fare. Kjo do ta bëja do ishte diçka shumë e shëmtuar dhe mua nuk pëlqen që ta Okej, besoj se mirë kupton dhe të më kupton te kjo gjë. e kuptoj. Mos gaboj, do nisësh një emision të ri më datë 10 qershor mos gaboj apo jo? Në 11 qershor 11 qershor do filloj dhe quhet Kupa e Botës. Kupa e Botës. Emisionet ne do kemi 2 në televizionin Klan. Dhe është një emision që quhet, ne e quajmë pak më të vogël, më teknik, që është me një drejtues edhe 3 të ftuar, formati 1-3. Pastaj kemi edhe një show të madh të mbrëmjes, i cili do të jetë me 8 të ftuar në panel, të ta drejtoj Marina Vjolca, që do jetë prap Po. pjesë e televizionit Klan, e ka drejtuar dhe në kampionatin evropian me shumë sukses. Dhe aty do të më format show, ku do jetë më pak gjë më allegro, më e këndshme për tu parë, përveç se ndryshe nga ky program që është më teknik, flet më shumë për statistika, për atë që na pret çfarë do ndodhi për pak, si do të është një orë përpara ndeshjes, apo mund të bëj analizë të ndeshjeve, duke qenë se do jetë natën pjesa më e madhe e ndeshjeve. Ne kur të mblidhemi emisioni i parë do të flasim edhe për ato ndeshje që janë luajtur gjatë natës, do i sjellim ti sjell atë për mbledhjen ose highlightsin siç thuhet ndryshe. Për të sjell atë gjithë panoramën për të mos humbur asgjë, pra duke qenë se Klani ka të drejtat për të shfaqur këto pamjet. Mendoj që do jetë e lotshme, se ky është botrori i parë, deri në një muaj e kisha provuar, po ky është më shumë se një muaj, pra 11 qershor 19 korrik. Është një muaj. Edhe përveç se ka orarin ndryshe, në Amerikë janë dhe 4 fasha të ndryshme ore, ndryshon pra. Dhe ka ndeshje nga ora 18 deri në orën 12. deri në orën 06 të mëngjesit. Pra do t'i provojmë pothuajse të gjithë oraret, 104 ndeshje, 48 skuadra, është komplet ndryshe. Edhe të shohim si e ka menduar dhe Trumpi pastaj, si e ka menduar organizimin e kësaj Kupe Bote. Po ne jemi në rregull, te kjo pjesa për organizimit na mbetet edhe pak, po pothuajse 90% e gjërave janë mbyllur. Atëherë mezi presim të shikojmë te kampion bota apo jo se Emisioni do quhet në European ishte kampionët, edhe këtë herë kemi shtuar kampionët e botës. Atëherë mezi presim të shohim në kampionët e botës dhe faleminderit. Edhe të më gjesh koment. Po, normalisht thotë. Direkt sa dal do të dëgjoj edhe pjesën e golit. Atëherë faleminderit shumë Xhihan që ishe në podcastin Offside with Alban Xhihanin. Faleminderit Ersi, edhe shpresojmë Jamali mos dalim në offside. Jo, s'do dalësh. E kam tu Jamali. Bye. Bye.